Instagram Reels janë shumë të rëndësishme për të përfshirë në strategjinë tuaj të marketingut nëse doni që të rriteni sa më shpejt jetë e mundur në Instagram. Prandaj, në këtë video kam sjellë për ju një tutorial se si ju mund të ndërtoni një Instagram Reel. Reel që ju do shikoni në minutat në vazhdim është një Reel e përgatitur me një video të shkurtër dhe me disa foto. Që do thotë, ju mund të bëni të njëjtën gjë duke përshtatur me biznesin tuaj, nëse keni për shembull një dyqan me veshje, nëse jeni një biznes që ofroni shërbime ku ju mund të ndani testimonials të klientëve tuaj, mund të ndani produkte që ju keni, pra mund ta përshtasni si të keni ju dëshirë. Ndiqeni tutorialin dhe do shihemi sërish. Për të bërë një reel ka disa forma, por sot do t'ju tregoj se si ju mund të bëni një reel duke përdorur audion e dikujt tjetër, si dhe duke aplikuar transitions, element që shpesh ndikon që një reel të ketë vizibilitet më të madh. Unë gjithmonë bëj save reels që më pëlqejnë për sa i përket audios dhe idesë që përcjellen në përgjithësi, prandaj dhe reel në të cilën do bazohemi për sot po e marrim nga save si unë kam bërë më parë. Pra kjo është dhe reel që dua të rikrijoj me fotot e mia nga seti i dasmës. Sikur se vu të re, pjesa e parë është një video shkurtër dhe më pas duke ju përshtatur dhe audios vendosin një seri me foto njëra pas tjetrës. E klikojmë dhe shtypim Use Audio për të nisur krijimin e një reel të ri po me këtë audio. Menjëherë na jepet mundësia për të filluar recording direkt, por ne do kërkojmë nga galeria jona celular duke shfrytzuar materialin që kemi, video dhe foto. Si fillim na duhet një video, por vetëm disa sekonda e gjatë. Ndaj do rrëshqasim sliderin për aq sekonda sa do na duhet. Me që akoma se dim sa sekonda na duhen fix, do e shikojmë duke ju përshtatur dhe muzikës. Video që unë kam këtu është e gjatë rreth 4 minuta, prandaj unë do zgjedh një skenë çfarë do për pak sekonda, pra aq sa na duhen për pjesën e parë të video reelit që po bëjmë. Mbasi përcaktojmë segmentin që na duhet, shtypim Add. Direkt kalojmë tek galeria sërish për materialet e tjera. Tani na duhen foto, të cilat i marrim sikurse marrim edhe videon, pra është e njëjta mënyrë. Rrëshqasim sliderin po njësoj dhe do lëm 0.20 sekonda çdo foto që të përshtatet me audion. Shtypim Add. Këtë veprim do ta përsërisim për secilën foto, ndaj dhe mos u mërzisni për pak sekonda derisa të ngarkojmë gjitha fotot.
Pasi mbarojmë ngarkimin e të gjithë materialit, shtypim preview për të parë rezultatin përfundimtar. Reel duket në rregull dhe tani mund të shtypim next. Tani mund të përcaktojmë një cover e cila do të jetë dhe fotoja që shfaqet në feed. Është e ngjashme me thumbnails që ne vendosim për videot në YouTube. Për të përcaktuar një cover, mund ta bëjmë direkt nga videoja duke caktuar një frame të videos ose duke ngarkuar një foto enkas që mund të kemi në galeri. Po zgjidh një foto nga galeria për demonstrim. Shtypim done. Këtu mund vendosim një përshkrim, gjithashtu edhe hashtags. Opsion tjetër është edhe crop profile image dhe kjo ka të bëjë me pjesën e coverit që do të jetë dukshme në gridën e profilit ose feedin tuaj, sepse kuptohet formati është vertikal, por në feed do duket formati 1:1 katror. Një tjetër element në Instagram Reels është se ju mund vendosni bashkëpunëtor nëse keni dëshirë duke shkuar tek opsioni tag people. Unë kam caktuar fotografen që na ka bërë fotot, asaj tani shkon një ftesë që të pranoj bashkëpunimin. Kur ajo ta pranoj, kjo video reel shfaqet në profilin e të dyjave. Kjo është një mënyrë shumë e mirë që mund ta bëni sidomos kur jeni influencer ose apo bëni bashkëpunime me biznese të ndryshme. Tani nëse shtypim share, video publikohet. Nëse shtypim draft, video ruhet si draft dhe mund ta përdorim më vonë, qoftë për ta publikuar ose për të bërë ndonjë modifikim. Po e ruaj si draft dhe për ta aksesuar sërish, shkojmë te profili jon tek Reels. Këtu direkt shfaqen drafts se cilat janë të dukshme vetëm për ne, pra nuk i shikon audienca jonë. Nëse shtypim edit, video hapet dhe është e tillë që mund t'i bëjmë modifikime. Shpresoj që kjo video të ketë pëlqyer, nëse po jepini një like dhe nëse dëshironi që të trajtojmë të tjera tema për sa i përket Instagram Reels dhe ju keni një propozime tuaja për sa i përket një tutoriali të caktuar, ndjeni të lirë të më thoni në sektorin e komenteve dhe suportoni këtë kanal duke bërë subscribe si dhe shtypni butonin e zilës që ju vi njoftime sa herë që ka postime të reja. Faleminderit që më ndoqët deri tani dhe shihemi në videon e radhës përsëri.